Në një lëvizje, këtu shërimtare, që është edhe klandestine, është domosdoshme që disa njerëz, sidomos ato që janë në elitën drejtuese të kësaj lëvizje, të kenë edhe emrat e dytë, ose Nofka si quhet, ose pseudonime. Kështu ka ndodhur edhe me lëvizjen popullore të Kosovës. Unë mendoj se ka qenë domosdoshme dhe është bërë mirë që ka ndodhur. Abazi për shumë ka qenë Ali Ahmeti, Abaz Gjuka. Por të njëjtin pseudonim në Kosovë ka majtur për disa kohë dhe Nejt Hasani. Pse, si lidhet kjo? Kjo ka ndodhur, kjo ka ndodhur kështu, kur është organizuar takimi i parë mes Nejt Hasanit dhe Zahir Bajazitit, nërmjet se ti takimi kanë qenë Ali Ahmeti dhe Ismet Abdullah. Dhe si shkak njohje, kanë përdorur pseudonimin e Abazit, pra Nofken Ali Ahmetit, Abazi, dhe emrin e Ismet Ismet Abdullahut. Ismet Abdullahut si Ismeti. Dhe kur janë takuar për herë të parë, është paraqitur Abazi dhe Zahiri është paraqitur Ismeti. Dhe kështu janë njohur pastaj edhe me tutjen rradhë të organizuar të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ka shkaktuar kjo ngatërresë ndonjë? Jo, nuk ka shkaktuar ngatërresë sepse Abazi ka pasur edhe cimi emër Abaz Gjuka, ndërsa Nejt Hasani ka pasur thjesht Abazi në kontekstin e lidhjes me grupin e Zahir Bajazitit, pra me grupin e Llapit. Ilir Kuroshevci ka patur mërgimi, për shkak ka patur një. Po Daja? Daja është shumë. Daja ka qenë në fillim, ka qenë me pseudonimin Daja, ose Daja i madhë është njohur festivalim, i cili pa me ka qenë kryetari i organizatës. Nërsa Azim Syla është njohur si Daja i vogël. Duket e ka ardhur me që nga Kosovë me Dajo, pastaj për të dallu njëri nga tjetri, është qytur Dajo i vogël. Pra, a ka pasur, të lutem, a ka pasur Nofk Adem Jashari? Adem Jashari është njohur me Nofkën Rafalla. Rafalla, ai zakonisht nuk ka qitë pur shumë me teke, për ka qitë me Rafalla. Është një rast shumë interesant, si ka ngel kjo Nofk Adem Jasharit, kur është martuar Ramiz Ladrovci, do shkonin Krushit me marë nuse. Dhe Femila Drovci i mbledh gjithë në dhomë, i thotë që burra Krushvet, ne do shkojmë me marë nusën. Dhe të gjithë bjenë dakord, po do shkojmë, thotë, me flamur. Dhe ta dini, thotë, flamuri nuk e japë. Pra se në atë kohë delë që policia, milicia serbe, dhe dashmurët ja mersin flamurin, i keqë trajtoshin. Pra, Femila thotë, flamuri nuk e do zojmë. Edhe disa për i kryi, thotë, po, dakord, po s'kemi armë. Atëheri, thotë, për armë, s'keni marë, këtë armë kemi mjaftë. Edhe të gjithë dashmorët plotësohen me armë. Kishin shkuar edhe shok nga Prishtina, Abdullah Derguti etj. Edhe Çnoll i niftuar në dasëm ishte edhe Adem Jashari dhe Ademi, me që kishte pas njerëz në familjen e tij, i thoi që hajde do shkojmë me marë nusën e Ramizit edhe do shkojmë me flamur dhe flamuri nuk e japim. Pra do shkojmë të gati mu përlesh. Ademi shkon, merë atë maqinën e ti dhe befa të vunrej se pjesa 2 e maqinës, ku venë madhë dhe shuk, ishte rapë pothuj se kretë tokë, se kishte mush plot me municion, me armë, me municion, me gjerdan fishek shumë. Edhe shkojnë atje, nisën për me marë, me flamurin, zdo maqinë kishte flamurin e vetë, nga larkë shofi një patrullë milicijet, këto fillojnë me qitë pushë, patrulla ikën, shkojnë një stokë atje ku marrin nusën, shemën, edhe ato të nusës që ishin antarë të lëvizjes, pëthojnë ju me pushë, edhe në me pushë me ju, e përcjellim nusën. Kur kthehen gjatë rrugës, poshta policisë ishte largu, duke të këshin marrë sinjalin që këta njerës dojmë luftu, se nuk ishte një maqinë, du ishte një vargë maqinës. Dhe kur më rrinë në shkabë, këtë në asedhe në dikurshme, Adem Jashari i thotë bacës tush, babaj të Ramizit, ta shilë me që e morë me nusën, thotë nusë pa pushë nuk ka, banë me qiti herë pushë. Edhe i thot mirë, thot me nusë, ja, njeru ka me qiti herë 2-3. Edhe dem i hapat e mrapat maqinës, merë automatikun, edhe ja fut Rafal, të më të vend. Edhe banor të rrotu, zonë e fshati, mendojnë se sërb të ranë ladrotëve, edhe marrin armë, shkojnë me një mu ladrotëve, ku e shkojnë që është dasë. Pra, e pasi i thot i veç me Rafal qëtë, qitë burë, teke, edhe ngelli Rafala.